Në të gjithë Shqipërinë po zbatohet projekti i Bankës Botërore i nisur prej vitesh për asimilimin e rekarbonit në vendin tonë. Projekti në fjalë përfshin shtimin e sipërfaqeve të qelbra, rehabilitimin e zonave të shpëllzuara nëpërmjet mbjellave të reja, si dhe pastrimin e ekonomive pijore të dushqeve. Ndërkohë në bashkinë Mate Klos, ky projekt po zbatohet nga dy shoqata, të miratuara nga shërbimet pijore respektive. Ekonomia e pijore, e njohur si pujka e Bushkashit, prej disa ditësh i është nënshtruar pastrimi sipas projektit të përcaktuar. Pal Bruka thotë se jo vetëm ai, por rreth 12 banor po punojnë prej ditësh në këtë sipërfaqe pijore, pasi puna pritet të mbyllet shpejt, para se pemët të çelin gjethin e ri të këtij viti. Po deri me 15 prill, me 20 prill maksimumi është afati i fundit që ne kanë thënë, se si dalë gjethi të thotë që këtu punohet mosh. Komplet zona, prihet, prim, kufizohet, prike, lagje bruke e deri ke koci i kalë. Se cili zabelin e vetë, si mas zabelit vetë. Qëllimi i projektit është jo vetëm të rivitalizojë ekonomitë pijore të dëmtuara ndër vite, por edhe të rriti nivelin e oksigjenit duke shtuar sipërfaqet e gjelbra, apo duke ndihmuar në rigjenerimin e atyre ekzistuese.